Gjeneratat e vjetra duhet të ndajnë përvojën e tyre me gjeneratën e re. Unë pësoj se të gjithë për jush që për nëndisht pajtoheni me këtë shpreje, por kështu mendon edhe kritiku i filmit Gani Mehmetaj, i cili sot ka promovuar në kinemana ABC-n Prishtinë librin e ti Adaptim Filmi. E para se të bisedoj me Zotin Mehmetaj, i cili është vetë këtu në studio, do të cilim edhe kronikën e gazetarës Elbrena Nuha, e cile ishte prezente në promovimin e këti libri. Profesor, po shojmë kronikën që të pas këthejemi të bisedojmë. Libri i tituluar Adaptim Filmi, si të shkruar skenar original ose të frumzuar nga romani, drama e kronika sociale e gazetës, është përmbledhje punës gjatë 30 vjeçare të autorit Gani Mehmetaj. Ne se kinematografike, kritik filmi si dhe punë pedagogjike. Ky libër ka për qëllim t'ju jap kineastëve dhe skenaristëve të rinj informacione të shumta për kinematografin. Autori i librit, Gani Mehmetaj, thot se gjenerata më të vjetra është e rëndësishme që njohurit t'i ndajnë me gjeneratën e re. Libri Adaptim Filmi, që sfidë veçantë për mua, jo pse nuk kam përballë më parë me këtë lëmi, por sepse në gjuhën tonë nuk ka shkruar asnjëherë një libër i këtij lloji, ndërkësh dihet se secili autor kur shkruan libër me pretendime akademike, së pari kërkon referencat nga literatura kombëtare. Në mes të qasjes së pastë teorike e dorëçakut të thjeshtuar praktik, jam përpjekur të mbaj një mes, të ruaj nivelin e shqyrtimit, por njëkohësisht të jem sa më i kuptueshëm për studentët e përshkrimtarët e rinj. Recenzenti i librit, Ramiz Bojaj, foli për adaptimin e veprës letrare në skenar të filmit. Si pas ti, autori Gani Mehmetaj e trajton me kujdes këtë temë në librin e ti. Sa herë njoftohet prodhimi ndonjë filmi bazuar në libra të shkruar filmdashtit, përgjithsisht ankohen për mungesë imagjinate dhe kreativiteti nga ana e producentëve. Prandaj, daljen e drejtë e librit Adaptim Filmi ishte në nevojë dhe domosdoshmëri kohë, jo vetëm për kinastët e skenaristët e Kosovës e Shqipërisë, por edhe më gjerë. Libri i Gani Mehmetajt është botuar nga Akademia Evolucion dhe u dedikohet studentëve të Akademisë së Filmit, kinastëve, skenaristëve dhe shkrimtareve të rinj të cilët duan ta sprovojnë veten në kinematografi. Pikërisht për të folur për këtë libër në studio pra kam kënaqësinë që është autori, kritiku i filmit, zoti Gani Mehmetaj. Profesor, mua më bëri shumë përshtypje kjo shpreha se të vjetrit duhet të ndajnë përvojat me të rinjt. Në rregull, pajtohemi këtu të gjithë besoj, por kur thuhet diçka të jepet përshtypja se është harruar dhe duhet të rikujtohet. Jo, është çështja që barten përvojat edhe natyrisht njohurit edhe shkenca më pashme transmetohet edhe të brezë ri që duhet të avancoj edhe më tutje. Do të është një përvojë gjatë, një lloj trashëgimie për çdo brezi, secili brez ka një informacion të ri që mund t'ia bartë brezit tjetër i cili do të avancojë atë informacion. Edhe këtë rast konkret, një përvojë me gjatë 30 vjeçare në kinematografi, ja përpjekur që ta bartë të brezi ri i skenaristëve dhe studentëve të regjisë ose të skenarit, që do të përpiqen ose do të ballafaqohen me skenarin letrar, me skenar që do të inspirohet nga romani, drama ose kronika sociale e gazetës. Pra kjo ka qenë edhe qëllimi kryesor që prej kur ke nisur të shkruash, që përvoja tua t'u japësh edhe këtyre studentëve të rinj. Është vërtet, më qenë se unë kot gjatë jam edhe pedagog, profesor në Akademinë e Filmit, përvojën time gjatë edhe në debatet me student, edhe kërkesat e tyre kam përfillur, kështu që në bazë të informacionit tim e kam përpiluar një libër. Në fillim ka qenë më shumë një sim simore, të cilat i kam përgatitur në kas për ligjëratën e caktuar, pastaj me kohë kam parë që kjo duhet të bëhet tërësi e përgjithshme në mënyrë që pastaj të bëhet si libër edhe studentët më të mësojnë nga dispensat, po të mësojnë nga Doracak ose libri i cili qëndron mes Doracakut praktik edhe librit teorik, po që jep një informacion të përgjithshëm edhe aspektet se si duhet shkruhet skenari original, po dhe skenari bazuar në roman. Dhe në këtë sens, mund shfrytëzohet nga Universiteti i Prishtinës, studentët e UP-s, edhe të Akademisë Evolucion, mund shfrytëzohet nga këta gjatë ligjëratave, mësimeve?
Unë me në bazë të biseda që kam pasë me disa regjisorë nga Tirana, që kanë lexuar librin para se të botohet, ata më kanë thënë që është një libër shumë i rëndësishëm, sepse mund të mësojnë nga ai edhe studentët e Prishtinës edhe studentët e Tiranës, me qenë se lëndët parafasisht janë të njëjta, edhe të rria filmit është e njëjta. Po, me qenë se ne e kemë përgjithsisht ajo është të rria filmit që vizitohet në Evropë dhe në botë, dhe të rri pastaj bartet në përvojën e regjisorëve të ri. Dhe kur flasim për përmbajtjen e librit, si është i ndarë në kapituj apo në trajtimin e temave rreth skenarit? Unë më parë jam përqendruar në adaptimin e filmit, do thotë si na provokon një roman, një dramë që ta bëjmë film. Cilat janë kushtet që duhet ta transmetojmë në skenar letrar dhe çka do të heqim e çka do të shtojmë nga romani, sepse dihet që gjithë ajo që është në si tekst në roman nuk mund të bartet në film, sepse romani mund të ketë deri në 800 faqe, kurse filmi, skenari i filmit është maksimumi që mund të ketë 120 faqe atë me rresha të rrallë, nuk është densia e romanit. Po brenda asaj tërësie, për 120 faqesh duhet densohet edhe situatat, edhe veprimet, po duhet ndarën edhe dialogjet. Domethënë gati 2/3 e romanit hiqen ose kondenzohen në atë mënyrë që mos të bëhet lexim i flet për fletshëm i romanit, po të bëhet rilexim i romanit me një metodologji tjetër, po edhe me fotografi lëvizse, sepse tash nuk është fjala e përshkrimit të situatës ose veprime, po fotografia lëvizse, do të thënë kuadri, skena, sekuenca i paraqesit ato të cilat i ka përshkruar romancieri e që pastaj i ka transmetuar ose destiluar skenaristi. Po ju personalisht, profesor, i doni më tepër filmat me skenar origjinal apo këto që bazohen në romane, në libra të ndryshëm? Është vështirë të thuhet, sepse edhe ajo pjesë të provokatorat, edhe romanet e cilat barten në film, janë provokime i veçantë, po edhe skenarët origjinal po ashtu janë provokime i veçantë. Do të kemi parasysh që 2/3 e filmeve në botë barten nga romani, drama ose kronika sociale gazetës. Do të vetëm 1/3 janë skenar origjinal, kështu që deshe duhet ballafaqesh me këtë problem ose me këtë tematikë, sepse shumë herë pëlqejnë më shumë skenarët origjinal, por shumë herë provokojnë edhe skenarët që janë nga romanit. Natyrisht nuk e kanë të njëjtin nivel artistik, shumë herë edhe kritikohen pse nuk është për shembull një skenar sikur Lufta dhe Paqja, ose pse nuk është sikur kronika e vdekjes së paralajmëruar, po megjithatë është provokim i veçantë edhe kur e shohim Markesin, po edhe kur e shohim Dickensin në film, sepse mund ta kemi lexuar romanin, mund mos e kemi lexuar, por shumë herë ata që e shohin filmin pastaj provokojnë ta lexojnë edhe romanin, mund të zhgënien që unë e kam parashtruar si mundësi e tillë që shumë shikues zhgënien kur. Mbetet kjo sfidë për shkruesin e skenarit. Është një sfidë e veçantë, prandaj edhe e provokon si e tillë sepse na ka ndodhur gjithë neve. Unë e pash filmin e fundit Gatsby i madh, nuk është romani, është i përafërt me romanin, citatet e veprimit i ka të njëjta, po megjithatë romani ka një sharm veçantë. Po edhe filmi ka sharmin e vet veçantë, sepse deri më tash unë kam pasur 3 versione të filmit Gatsby i madh. E për shkak të Shakespeare-it ka deri më tash 406 ekranizime, do të vërzion nga matë ndryshmet, po se cili ka diska të veçantë, ose stilin, ose mënyrë në qasës, ose rëfimin, ose dialogjet që e dalojnë nga skenar, do të nga Shakespeare bjefjallë, ose nga romani. E si kur i bët për mes filmave të këtil që bazon skenar në ndonjë roman më tepër marketing vetë libri që të lexohet pastaj. Është e vërtetë që thuhet përgjithsisht që filmi i cili romani i cili bëhet film do ta ketë popularitetin e dyfisht, që në pjesën më të madhe situata është e vërtetë ashtu, po mund të ndodhë edhe kundra. Fjala Dan Brown është një shkrimtar i cili shumë i lexuar, po shumë lexues kur e shohin në ekran zhgënien sepse ai ka një densi ngjarësh, intensitet rrëfimesh, edhe ajo pastaj shkurtohet se është pikërisht filmi i fundit e tij i cili nuk e ka atë dinamikën që ka romani. Po përgjithsisht është vërtet që e popularizon shumë romanin filmi, po ndodh ndonjë edhe kundërta që se tipi i shkrimtarit më Markezi ose Katareja janë shkrimtarë që e popularizojnë filmin, se emri i tyre është garancion që filmi do të jetë i mirë dhe i suksesshëm. Dhe, profesor, në bazuar në përvojën tuaj që keni në kinematografi si kritiki i filmit, filmat të rinë kosovar, do doja një vlerësim tuaj për aspektin se si janë punuar mirë, në skenar, por pse jo dhe ndoshta dhe në regji? Shqia, dhe është periudha pas luftës,
e filmi artistik nuk ka ndonjë produksion të madh, fatkeqësisht një film 30 ose 40 bëhet, edhe pastaj është një ngarkesë e madhe se të gjithë na presin shumë prej atij filmi. Sikur të bëshin 5 ose 6 filma në vit, atëherë mund të bënim një seleksionim. Kjo është më e mirë, kjo është më e dobët. Po kur bëhet 3-4 vjet një film, atëherë çdo secili pret tjetë filmi më i mirë, e natyrisht ai nuk mund të jetë i mirë ose më i miri sepse ka shkëputje kohore. Do të edhe rishtot prej të cilët disa të mirë kanë përvojë gjatë, nuk kanë bërë shumë filme, pra ndaj ato pauzat ose pushimet e gjatë tyre u hakmerën edhe në film. Janë disa filme të mirë, të pas luftës, të cilët kanë pas sukses edhe festivalet ndërkombëtare, kanë pas sukses edhe keni, po janë atë, ndoshta nuk e kanë atë aftësinë e komunikimit dendër me shikues, sikurse që ka bie fjalë e filmi amerikan, që është i natyrës veçantë, prandaj shumë herë shikuesit tonë zhgënjehen nga ky lloj filmi, sepse është i ngadalshëm, ritmi stonon atë kuptimin, nuk ka dinamike në rrëfimit Hollywoodit, edhe shikuesi jonë është mjaft i llastuar sepse ka mundësi të pakufishme të shikojë filma të mirë, filma komerciale, po edhe filma artistik evropian, kështu që kur e bën atë krahasimin me produksionin evropian, bie fjala, po e marr filmin francez që ka 100 filma në vit prodhohen, edhe kur e bën shikuesi jonë krahasim me 100 filmat francez, edhe një film 4 vjet, natyrisht do të zhgënjehet sepse ky është një film që bëhet me shkëputje të mëdha, ajo është një produksion kinematografik që çdo vit prodhon në serike, si fabrika, edhe prej aty produksioni më seleksionim, themi 10 filma ishin të shkëlqyeshëm. Tjerët ishin mesatar ose nën mesatare. Kështu që është vështirë. Filmat unë mendoj që disa janë të mirë, e vlen shikohen, ka mes tyre edhe gjëra që ka më shumë patetik, më shumë krizma, edhe ka nëse në këtyre edhe të tillë që vetëm dohet nuk kanë ndonjë nivel, po megjithatë nuk kanë ndonjë kriter dhe seleksionimi të tyre. Po flisja para disa ditësh me disa student të skenarit dhe vazhdimisht thonë që mirë, filmin e mirë e bën skenari i mirë. Patjetër që regjisori ka një rol të jashtëzakonshëm në ekranizim, por në këtë raport a vlerësohet sa duhet skenaristi i filmit? Sepse vazhdimisht kur flitet për një film suksesshëm përmendet regjisori i filmit. Po gjithsesh kudo në botë është regjisori, është dirigjenti i filmit dhe emri i tij është kryesori, do të megjithatë çdo segment i filmit është i rëndësishëm, edhe skenari shumë i rëndësishëm sepse është shtylla kurrizore e filmit. Pa skenar të mirë nuk mund bëhet film të mirë. Janë raste tepër të rralla ku regjisori i jashtëzakonshëm që nga një skenar mesatar ose i dobët mund të nxjerrë një film të mirë. Po përgjithsisht skenari i mirë është garancioni i filmit të mirë. Edhe romani i mirë është garancioni i filmit të mirë. Do të ne ka skenar. Unë një kohë kam qenë në komision e përzgjedhjes filmave, skenareve të filmave. Mbaj mend vetë një vit kem pas produksionin në 3 vjet e fundit që na i solli skenarë 33 skenarë artistik. Do të më vonë nuk ka bërë një seleksionim i tillë nga rasti në rast kanë konkurruar Qendra Kinematografike të Kosovës. Unë besoj që me një përshëndet një ekipi që ditë vlerëson të skenarët, ka skenarët mirë të cilët mund të përpunohen dhe mund të nxjerrin filma të mirë. Po çështja e pastaj e konkurimit në qendrën kinematografike është i natyrës veçantë, aty pastaj përzihen shumë segmente, ndërhyrje të ndryshme, hatri, pastaj edhe emri i regjisorit, e shumë herë skenari nuk shikohet me vëmendje, prandaj ka edhe probleme dramaturgjike në filmat tonë, ka edhe probleme të portretizimit të personazheve ose të mbetur në gjysë, kështu që problemi kryesor mendoj që është skenarit e ne, po përzgjedhja e duhur skenarit, më shumë se sa skenari, sepse unë besoj që kemi skenare. Secili prej nesh i ka spaku 3-4 skenare duke nisur prej vetes, të cilët kur me të cilët kurs kam konkurru, as unë edhe shumë kolegë tjerë, sepse po e shohim se si po shkon puna, edhe dita është çështja që këtë mafia Kosovës nuk financon asë shumë film, basat në e financajë skenarët tonë, kështu që këtë që konkurojmë edhe këtë që shpresojmë sepse nuk ka lek, nuk ka para për ata filma, thash, një film 3 vjet xhirohet. Mirë, kjo është fatkeqësi, megjithatë profesor kur po thoni që ka skenarë të cilat vetë se janë të shkruara atëherë do të ikë aktualiteti, ndoshta sepse edhe filmin e mirë kam përshtypjen që edhe aktualiteti, sidomos ata që trajtojnë tema sociale i bën shikueshëm. Mund ndodha, po aktualiteti është vetëm një segment, sepse ne do duhet trajtonim edhe problemet do të kohë për ju të tjera kohore, jo vetëm aktualitetin. Aktualiteti është një segment problemi i arbotës sociale ose politikës së tjera.
mund të rifreskohen, nëse ju ikë, me supozim që ikë realiteti, edhe pse gjitha këto probleme, të aktualiteti djenë 20 vjetë të fundit, unë nuk përshoj që ndryshojnë ato gjera probleme sociale, se probleme tjera për një periudhë të shkurtër të kohore, kështu që nuk mendoj që ikë aktualiteti, po çështja si do duhet të ekranizohen ata film, ato skenare, edhe çështja se si do të stimuloj, unë kam propozuar më herët, kam thënë nëse Ministria e Kulturës, cila do qeveri që dhja nuk e ndonë s'paku 2 milion euro për këtë mrafi, ne nuk kemi këtë mrafi, do. Ne kemi vetëm për pjekje për të gjallëruar, për të mbjetuar, për të mbetur në sipërfaqe, por nuk kemi këtë mrafi, sepse këtë mrafi nuk bëhet me një film 3-4 vjetë. Po të simuloshim 4-5 filma në vitë që unë me ndej që ka mësi ekonomia jonë, që këtë ishim pak më të kujdeshim ndaj filmit e ndaj kulturës, atër do të bënim diçka. Edhe këtë më të vitë në rajon, këtë kapacitet ekonomik i kanë, ma që të një e financën 5 filma në vitë, nuk ka ekonomi më të forë sësa tonë, nuk është të maj malë sësa shtetë të jynë, po është qështë që atje kujdeset ma shumë për filmin edhe e stimulojnë ma shumë filmin. Ata dikur është japin 3-4 milion euro në vitë, që atë shumë mund ka mësi të epi më dhe ne, pa e damtuar asë një segment tjetër, po nuk e ditë një inercion, gjdo qeveri, ose gjdo përbërje e ministro, a thotë, këto mjetë e kemë, 400-500 mjerë, mas shumë ti edhe jenë të knaqën me 500 mjerë që nuk e financën asë një film. Mendoni, profesor, që mund të shëndrohet kinematografia kosovare në industrinë vendin tonë? Jo, në industri nuk mund të shëndrohet, sepse industria në kopëtën s'paku 15 filma në vitë. Do të ajo, bile, unë e thëmë, asë manifaktune. Kam fjallë ndoshta më tepër në kapacitetet njërzore, që kemi. Shqyqa industria në kopëtën komercializmin. Asë një në këndë finë në rajën nuk mund bëtë komerciale, nuk mund të jetojnë nga punë e vetë, ose nga produkti vetë. Do të bile, asë në Evropën përëndimor, filmi nuk jetën vetëm nga shikja. Do të e marim shumë Francë, që mora me hetë, 100 filma stimulohen nga shteti. 50-90% të mjetëve se cilit film në Francë jep shteti. Edhe pse Franca ka një, po supozem, 67 milion francez, frankofon po aq, do të po, me gjatë logarit në financimin e shtetit, në pjesën më të madhe nuk e nxjerr veten, ose një pjesë të tyre nxjerrin, e na themi pse filmi kosovar nuk e nxjerr veten. Po s'ka si e nxjerr, kur ne kemi në Prishtinë, për shembull, një kinema aktive të përhershme, në komunat tjera e kemi kinema të rastit. Edhe si këtë i kishë, ashtu që kemi pas praj luftës, 33 kinema, ne nuk mund të nxjerrim vetë veten, sepse me gjatë shikus e supozuar janë dikon mundësia 700.000 shikus janë. Do të ata 700.000 shikus, edhe të sikur të shkonin gjitha ata, ne së bëzër që dikon 700.000 euro do t'i nxjerrim me gjitha zbritje tjera, një film i shkëlqyshëm, i punuar mirë. Mizatë, gjitha këto që falem asë njerë, kam përshtimin që nuk dolen shumë nga tematika e libri tuaj, adaptim filmi, kujtja dedikoni kryesisht, profesor, këtë libër, kur do duhet të lexonte? Kryesisht i kam menduar studentët e Akademisë së Filmit, të gjitha degëve, duke filluar nga regjia, skenari, pastaj segmenti artet vizuele, po edhe shkrimtarët të rinj, skenaristët e rinj, sepse përgjithsisht është çështja që skenarin e shkruajnë shkrimtarët, sepse kanë një përgatitje më të mirë arsimore, kanë njohuri të duhura, e pastaj e mësojnë edhe teknikën e skenarit ose mund të mësojnë nga librat dhe shkruajnë skenare. Ne skenaristë profesionistë nuk kemi tillë që jetojnë nga skenari i tyre. Do duhet merrem me një punë tjetër, kohë pas kohë të shkruajnë ndonjë skenar. Dhe kjo vështirëson shumë në tyre. Sepse çdo gjë duhet bëhet në baza profesionale, do të thotë se njëri, po nuk jetojnë nga profesioni i vet, atëherë ka vështirë të bëhet i mirë ose të bëhet kulminat sikurse janë përgjithësisht në Evropë edhe në rajon. Ne kemi skenarist mirë në rajon që jetojnë vetëm nga skenari, por nuk kemi skenarist mirë që jetojnë bajnë edhe madje nuk kemi as regjisor në Kosovë që jetojnë vetëm nga regjia, do të thotë asnjë regjisor i ynë nuk mund të jetojë, qoftë ata më të mirë që i kemi vetëm nga regjia nëse nuk punojnë në punë tjetër, bile kanë punën kryesore, pastaj regjinë kanë të kopa skoshme, atëherë kur kanë mundësi të marrin mjete për projekte të tjera. Profesor, mund ta marrin këtë libër edhe persona që do donin ta lexonin, por që nuk janë të profilizuar në këto lëmi profesionale? Unë mendoj që po, do të nga libri mund ta marrin një informacion edhe ata që nuk kanë shumë informacion për kinematografin ose për filmin, mjafton të kenë para filma, besoj se cili njeri i ka pas paku 30-40 filma ose më shumë, kështu që ata një informacion elementare kanë nga ai që ka shikuar në ekran.
libra vetëm ja zbërthen ato që kanë parë, po e kanë shikuar vetëm në aspektin emocional, do të nuk i kanë parë me syrin kritik, po e kanë parë me syrin laik, shikuar se të zakonshëm që kënaqen ose nuk u pëlqen ajo që ndodh para syve të tyre. Do të ky libër është i thjeshtuar në shkallë që mund të dedikohet edhe atyre që s'kanë shumë informacion ose përgatitje duhur shkollore, po ka edhe aspektin tjetër teorik që po ashtu mund ta marrin si informacion që nuk i bën dëm. Për kundrazi mund t'jap si informacion shtes, për ata që duan të punojnë, konkretisht për skenarin, ose duan të shijojnë edhe filmin si tillë, duke pas një informacion tjetër, se nuk e ja filmin si tillë, se filmi është vepër artistike që e shijojnë aty për aty, me kriteret e tyre, ose me shihen e tyre estetike, ndërka që vetëm ja plotëson atë informacion, dhe i provokon një nxit të shijojnë më shumë filma, po dhe të shijojnë me një sy kritik. Dhe është në shitje apo do të jepë vetëm kuadër të Akademisë Evolucion? Shitja nuk është në shitje, unë e kam botuar përmes Akademisë Evolucion, ata do të distribuojnë kryesisht për nevojat e akademive, bile besedom që të jepet një sasi e librave edhe Akademisë në Tiranë, do të nuk mendoj se do të jetë patjetër në shitje, po do të distribuohet kështu. Do të është nëse ka nevoja të mund të shetë mund të janë të ardhmen, po është kënë edhe regjia, do të edhe Prishtina në Tiran nuk ka se ka shumë studenta. Edhe ata që merën me skenar filmi se shkrimtar nuk kanë se janë shumë tilë, po unë besoj që ata që janë do të plëtsohar me ndoni liber ose do të gjenë forma, ndoshtë edhe për mes distribuimit në për libra i të ndryshme. Profesorën, të falendroj shumë që erdhe sot në Bonbon që të flasim edhe për librin, por biseda jo në zgjerua më tepër saq. Faleminderit shumë. Ju faleminderit juve.